Keni qenë pikërisht ju në Mosgaboj që keni kërkuar nisjen e kësaj, le të themi këtij hetimi administrativ nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, lidhur me posterat që tashmë janë publike, janë kudo në rrugët e Tiranës nga Partia Socialiste dhe kushfaqet postrat të cilët i kemi parë të gjithë, kryeministri Edi Rama dhe poshtë tyre është zoti Berisha dhe zoti Meta. Përse? Përse kërkoni këtë hetim administrativ? Çfarë nuk shkon me këto postera? Po, fillimisht dua të them që është krye kput në kundërshtim me atë që është ligji elektoral shqiptar, me vendimarrjet e marra dhe nga Komisioni Rregullator pranë KQZ-s, flasim për një denigrim të një fushate zgjedhore për shkak të influencës që ka vetë qeveria në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, duke kontrolluar dhe ato që janë nga 61 bashki, 60 i kontrollon qeveria. Fakti është se flitet në këtë rast mbi një përbuzje të ligjit e cila duket haptazi në çdo rrugë të kryeqytetit dhe qyteteve të tjera me një mesazh me karakter qoftë dhe seksist, po ta shohim denigrues po e po, dhe në ngjyrat e veta po dhe në fotografitë që mjeshtrat në thonjza, të cilët bëjnë fushatën elektorale të Partisë Socialiste dhe ata që i lejojnë bëjnë pal e një shëmtie kaq të madhe në rrugët e Tiranës ku s'ka një hapësirë publike në cilën ne mund të shohim një reklamim të një biznesi ose të një gjë tjetër që nuk ka të bëjë me atë që është ky poster që ju e keni vënë në ekranin tuaj. Sinqerisht kam qenë unë ai që kam denoncuar